Përshëndetje nxënës. Mirë se vu takojmë sërish së bashku. Sot në lëndën e fizikës për klasën e 7 do të zhvillojmë njësinë mësimore, matja e masës. Çdo trup të natyrë e ka masën e vet. Masa është veti e përhershme e trupit dhe nuk ndryshon pavarësisht ndryshimit të formës ose vendodhjes së tij. Është madhësi fizike themelore dhe zakonisht shënohet me shkronjën më të vogël. Njësia mase për masë në sistemin internacional apo në sistemin ndërkombëtar është kilogrami, që shënohet me simbolin kg. Nëse një trup tretet në një lëng, masa e tretësirës është e barabartë me shumën e masës së lëngut dhe masës së trupit. Për shembull, sheqeri i tretur në ujë formon sherbetin. Masa e sherbetit është e barabartë me shumën e masës së ujit dhe masës së sheqerit së tretur. Një rast kur masa e trupit nuk ndryshon. Masa e trupit mbetet e njëjtë edhe nëse ja ndryshojmë formën e tij. Për shembull, një copë të plastelinës mund t'i japim forma të ndryshme, por masa e saj nuk ndryshon. Po ashtu, masa e trupit mund të mbetet e njëjtë nëse bartet në ndonjë vend tjetër. Masa e trupit do të mbetet e njëjtë nëse bartet në ndonjë vend tjetër, në tokë, në hënë, ose ku do tjetër në gjithësi. Një astronaut që ka masën 80 kg, në tokë, masën 80 kg e ka edhe në hënë, ose ku do tjetër në gjithësi. Prandaj, masa e trupit nuk mvaret nga vendi ku gjendet. Përveç kilogramit, për matjen e masës përdoren edhe njësi të tjera. Disa njësi që përdoren më shpesh janë tonelata. 1 ton është e barabart me 1000 kg, ku 1 kg është e barabart me 0.001 ton. Grami, 1 gram është e barabart me 0.001 kg dhe 1 kg është e barabart me 1000 gram. Miligrami, 1 miligram është e barabart me 0.000001 kg, ku 1 kg është e barabart me 1 milion miligram. Këto kemi të paraqitur në tabelë, njësitë, ku mbas njësive si shkruajmë anë të simbolit dhe masën në kilogram. Tonelatën e shkruajmë me simbolin të vogël, ku përmban 1000 kg. Kilogramin e shkruajmë me kg, ku është barabart me 1 kg. Hektogrami e shkruajmë me simbolin hg, që 0.1 kg. Dekagrami e shkruajmë me simbolin dag, ku masa në kilogram është 0.01 kg, gramin e shkruajmë me simbolin g, ku masa në kilogram e ka 0.001 kg, decigrami e shkruajmë me simbolin dg, ku masa në kilogram e ka 0.0001 kg, centigrami shkruhet me simbolin cg, që masa në kilogram e ka 0.00001 kg, dhe miligrami shkruaj me simbolin mg, ku masa në kilogram është 0.00001 kg. Atëherë, 1 tonelat është e barabart me 1000 kg, 1 kg është e barabart me 100 dekagram, 1 kg është e barabart me 1000 gram, dhe 1 gram është e barabart me 1000 miligram. Instrumenti për matjen e masës është peshorja. Kemi dy lloj të peshoreve, peshorja mekanike ose peshorja dykrahëshe dhe peshorën digitale ose peshorja numerike. Këtë rast e kemi peshorën mekanike ose peshorën dykrahëshe, ku
Në këtë rast, matja në to bëhet me arritjen e baraspeshës mes dërhemve të vendosur në njërin tas të peshorës dhe trupit të vendosur në anën tjetër të peshorës të cilin kemi me bë matjen e masës së tij. Këtu kemi disa lloje të peshoreve digitale ose peshore numerike, ku në rastin e parë kemi peshore digitale që ne zakonisht e masim masën e trupit tonë, pastaj po e vrejmë peshore digitale për matjen e masës së fëmijëve, peshore digitale për masa më të mëdha dhe në fund kemi rastin e peshorës ushqimore. Detyrë shtëpie, çfarë do të thotë të matësh masën me peshore? Shëndërroni njësitë e masës tonë në kilogram, kurse njësin kilogram në njësin gram dhe miligram. Kaq kishim për sot në zënë së dashur, uroj ta keni kuptuar njësin mësimore, deri në takimin tonë të radhës, mirëmbeçje.